Zgjedhja e prokurores së përgjithshme të përkohshme u shoqërua me debate të shumta brenda dhe jashtë parlamentit, ndërkohë që reagimet për situatën e krijuar vijojnë të jenë të shumta. Për deputetët e Vlorës, Vilma Bello, Vullnet Sinaj, Fate Velaj dhe Edmond Leka, situata e krijuar në parlament ka qenë e paprecedent dhe dënueshme për aktet e dhunës që e shoqëruan. Sipas tyre, të gjithë parlamentarët janë zgjedhur për të qenë aty ku ndodhen me votën e popullit dhe për ta përfaqësuar gjithashtu denjësisht popullin e tyre. Opozita është zgjedhur dhe ka marrë votën e qytetarëve për të qenë atje në parlament. Nuk ka marrë votën e qytetarëve as për të qelluar me kpuc, as për të luritur, as për të përdorur lloj fjalësh, as për të marrë kartat e votimit të deputetëve nga tavolinat e tyre, as për të bërë një show mediatik për të mbajtur vlagën e elektoratit të tyre. Është votuar për të mbajtur përgjegjësi të cilën ata deri tani nuk tregojnë që po e mbajnë. Nëse opozita pati të tilla reagime rebeluese dhe as pak etike, detyrimisht që lidhet me një frikë ndoshta të tyre. Procesi ka filluar dhe këtë e ka shprehur shumë qartë edhe ambasadori amerikan Donald Lu, kur thekson që ky reagim i sotëm ka të bëjë me rritjen e frikës. Është rritur frika ndër politikanët për atë çka do ndodh. Vetingu ka filluar dhe vetingu do të vazhdojë. Të gjithë do të dalin dhe do të mbajnë përgjegjësi për gjithë çfarë kanë bërë dhe nuk janë përgjigjur nevojave të Shqipërisë, të shqiptarëve, nderit të Shqipërisë, të shqiptarëve dhe të tyre ashtu siç duhet. Kur flasim për vitin 2017, kur flasim për një qeveri e cila ka dalë me votë legjitime me 74 deputet në parlament, si asnjë qeveri tjetër përpara, ata kishin krijuar një skenar të cilët e shkuan deri në fund, por që fatmirësisht dëmtoi ata më shumë se sa dëmtoi procesin vetë. Pak rëndësi ka nëse është e përkohshme ose e përhershme. Adriatik Llauz datën 7 i mbaroi mandatet dhe kështu që ai nuk duhet të rinte më. Ne jemi që të gjithë në dieni që Adriatik Llauz në çdo fund gushti, thoshte në shtator, do kapen peshqit e mëdhenj, do futen politikanë të rëndësishëm në burg dhe kaluan 5 shtator. 5 muaj shtator të 5 viteve që ai ishte në mandatin e tij. Pra kemi të bëjmë me një prokurori e cila nuk e luajti funksionin dhe asnjë korrupsioni normalisht nuk u. Si? Po të shpresojmë kjo është edhe vetingu, kjo është edhe sistemi në drejtësi, prandaj kemi luftuar, prandaj luftojmë që Shqipëria të bëhet një vend me standarde europiane, ku drejtësia është drejtësi, ku secili prej nesh i cili ka nevojë për një proces gjyqësor fair, një proces gjyqësor të pastër, të marrë atë vendim i cili i takon atij, por mos të zvaritet siç po zvaritemi të gjithë. Pavarësisht se ne e votuam unanimisht në korik, ka vërtet sepse asnjë nuk parashikonte këtë pjesë, do të thonë këtë ndërshtim që kanë lidhje me prokurorin e gjithësisht. Ishte parashikuar që në të gjitha organet për krijimin e vetingut dhe të organet e institucioneve të larta të drejtësisë, ishte parashikuar krijimi i institucionit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, i cili do të zgjidhte prokurorin e përgjithshëm. Ky institucion nuk po krijohet për shkak të një gërçi të mosparaqitjes së shoqërisë civile dhe në këtë rast ishte detyrueshme, do të thonë, edhe nga kërkesat që ka bërë Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për vazhdimin e procesit vetingut, duhet patjetër që të kishim një prokuror. Dhe ky është indikatori më i madh që ka kushtetuta, mosparashikimi i këtij rasti, domethënë mos krijimi i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Nuk ka kompetenca për ndjekjen e procedurave, qoftë arrestimeve, qoftë procedurave të ndjekjeve penale, sepse kushtetuta e parashikon qartë që çdo prokuror nis një çështje dhe përfundon prokurori. Kështu që ky prokuror nuk e ka më këtë kompetencë siç ishte më parë për të mbyllur dosjen dhe ajo ankesë që ka bërë opozita që ky prokuror do të mbyllë dosjen është e padrejtë sepse dosja e mbyll edhe atë një prokuror. Ngjarjet e fundit tregojnë që ishin ngjarje të pavlerë për kombin shqiptar, për të shqiptarët në sy të opinionit ndërkombëtar. Jo vetëm unë, por të gjithë e dënojnë atë ngjarje. Ngjarje shqiptare ndër për parlamentin shqiptar, ngjarje që nuk na nderon si shqiptar as këtu brenda në pas në arenën ndërkombëtare. Ndërsa lidhur me akuzat e opozitës se në parlament nuk pati asnjë dhunë tjetër, veç se dhurimi të kushtetutës nga Partia Socialiste, deputetët e Vlorës janë shprehur se kryeprokuroria e përkohshme u zgjodh në respekt të plotë të kushtetutës shqiptare.
Interpretimet të kushtetutës janë interpretime që bëhen prej forcave opozitare, askush nga mazhoranca nuk është i interesuar të shkel kushtetutën, përkundrazi, duke qenë se kemi marrë përsipër një mision shumë të vështirë dhe shumë të rëndësishëm që Shqipëria brenda këtij 6 mujori të jetë pjesë e çeljes së negociatave për të bërë gjithçka që këto negociata të çelen dhe Shqipëria të hyjë në një rrugë atë të shumë priturën, çdo lloj interpretimi tjetër lidhet me një qëndrim opozitar të paarsyeshëm dhe të panevojshëm për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ata mund të nxjerrin problematika dhe arsyetime nga të duan, por kanë qenë ata që i kanë bërë vetë çorap më përpara punët e shtetit. Ju e dini historinë e prokurores Ina Rama atëre, por edhe gjithë prokurorët e tjerë kanë qenë këta opozitë e soshme, opozitë e djeshme, qeveria e pardjeshme, që i kanë hyrë kushtetutës me shqelma, me boksa, me çfarëdo lloj që ka ardhur përpara. Kështu që nuk mund të themi që u cënua kushtetuta, po ishte një vendim legjitim i marrë nga Komisioni i Ligjeve. Ligji, pavarësisht se kushtetuta nuk e ka parashikuar, ligji jep të drejtën parlamentit që të zgjedhë një prokuror të posaçëm, të përkohshëm deri në momentin e zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm nga KNF. Zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm është e bazuar në ligj, e mbështetur dhe urdhëmarrë nga ambasadori amerikan, edhe nuk ishte vend për të bërë gjitha të rëmuj, gjitha të shfaqje, për një kohë të shkurtër që do jetë ky prokuror i përkohshëm, i përgjithshëm.